Ajo është një nga gratë që ka guxuar në politikë dhe një nga shembujt e gjithë zhvillimit të saj në shoqërinë civile dhe pasaj përfshirjes dhe angazhimit kyçje, siç do ta thoshin në Kosovë, në politikë. E angazhuar prej shumë vitesh me poste të rëndësishme si ministre e para kryetare, femër e një komune që po i thon atje e bashkisë, do thosha unë në këtë letraren tonë të këtushme, dhe tani ajo është kryetare një partie. Është shumë angazhuar dhe në jetën politike, por ne duam ta shohim në një profil si grua, pasi ato postimet e saj në rrjetet sociale të tërheqin shumë vëmendje. Është një njerëz që zgjohet në 4, në 5 të mëngjesit, në vrapë organizuar jo vetëm me shoqërinë, por edhe me familjen, dhe pyetjet në tilla raste janë si gjithmonë, si të del koha? Si i del koha? Mimoza Kusari Lilës. Dhe normalisht nuk mund të ishte vetëm në super form. Faleminderit. Mirë se vjen Enkas prej Gjakove. Prej Gjakove, ti je rezidenca? A prej Prishtine, domethënë. Tani rezidenca në Prishtinë. A është Prishtinë prej sa kohësh në Prishtinë? Në fakt prej Korrikut 2017. E para grua kryetare komune. Po. Paragjykime ka pasur, zbesoj. Apo ke ndjer? Në fakt, kjo, kur fillova unë si kryetare komunës, vetëm kisha kalu në për postin e ministrës. Do më thonë, isha balafaqume një pozit tjetër. Arsyja i me bjeta që jam politikë është komuna. Gjithmonë ka qenë një ndërlidhje e aftësive menaxhuese që unë komendua dhe politikës, për gjithashtu edhe dashnisë për vendin. Gjakovën e kam zemër, po marë parasysh se ka ndodhë, do më thonë, një jeta ka ciklet e veta dhe në Gjakovë lufta kalon një plak që është ende hapur dhe ende kullon. Dhe unë isha në Amerikë me njëherë mbas luftës, shkova për studime magistraturës në një bursë që fitova. Pasta ju ktheva, jetova pak në Gjakovë, pasta i në Prishtinë, po gjithmonë e kisha një farëndjesie se nuk kemi qenë të drejtë, ne gjithë që morem nga shumë nga Gjakova, ndaj vendlindjes. Dhe kjo ishte arsyeja që në vitin 2009 të futa në politikë. Po në zgjedhjet e para unë i kam humbë në Gjakovë, do me thënë edhe zgjedhjet e para lokale, në një kështu hapsin shumë të ngusht, por humba, kom luftu deri në gjykatën kushtetuese për atë, them një farë mënyre, të regoj se ka pasur manipulime gjatë procesit zgjedhor, si zgjidim ne në Balkan. Por ja që vendimi apo verdikti ishte që duhet vazhdohet me atë rezultat. Pastaj herën e dytë, në vitin 2013, jam këthy, kur kam lënë postin e ministres, dhe zanën së kryeministres, kam dhe ndërheqje, që të hyë dhe të garoj edhe njerë. E kom ndje se e kom një detyrë pa përfundume. E kom ndje se duhet të kryej këtë punë dhe e arita. Po vje edhe një grua më e pushtetshme politikisht, tani që garoje në herën e dytë. Garat të bëjnë mirë, për arsye se garat të mësën, u ktheva po me përvojën e humbjes e herës e parë. Se cili që është në politikë e din se shumë atë i përmësën nga humbja se sa nga fitorja. Fitoret të dërgojnë në një farë egzaltimi me vetë vetën, me të tjerët për edhe gjithë janë të mirë me ty. Humbjet në fakt të vrejnë karakterin e vërtet të ndinë, zbulon atributet karakterit që nuk i ke ditë, por gjithashtu edhe tjerëve për edhe. Ja, këtu që ndrojmë, qëfar zbulove të vetja në basë humbjes? Në fakt e zbulova që jam shumë ma e fortë se sa që kom mendu. Gjithashtu e zbulova që rekuperimin e ari, edhe pse ari fundin, me dëshprim, prap ngritem. Dhe kjo energji që më vjen nuk e dija është burimi për brenda apo është nga jashtë. Me sigurisë është kombinimi dyjave. Dhe me thënë është edhe ajo ndjenja se nuk du të definohem me humbjen. Një gjë vetës ja kam premtu se nëse e le politiken dhe tale kur jam në piku në suksesit. Nuk dhe tale se dikush dhe të më qajnë shpe. Ose se dikush të se humbi zgjedhjet. Edhe pse nuk e mendoj se gjithjetën dhe të jenë politik. Dhe me thënë nuk jam si, nuk e shovetën si disa politikan në veçanti në Balkan. Nuk po i kategorizoj si shqiptar ose nacionalitet tjetër. I kuptojmë vetë. Po edin kush janë, edin ata kush janë. Që gjithjetën do mendoj shërbej. E ndjej se shërbim për publikun ose pun që duhet bësh pun bëmirësi ose tjera, por jo gjithmon nga posti politikës. Po kuptoj me këtë që fakti që për momentin nuk e në pozita drejtuse, apo nuk e në pushtet, nuk është momenti për të ikur nga politika. Kuptoj që do vazhdoke. Po, tash e kupton sakt, se mesazhi është se unë po vazhdoj, në fakt po forcohem, kjo është si faza e përgatitjeve para gare sportive, dhe më të në tash jemi në fazë të trenimit plot, treningut, veçanti edhe në Kosovë, po edhe në raporte me parti tjera si motra. Por në një teren tërësisht mashkullor, me kryetar partish, duhet të bashkëpunosh, të negociosh,
të hysh në bisedime, diku të lëshosh, diku duhet të tregosh dhëmbët. Mund të tregosh dhëmbët? Po, tregon dhëmbët shpesh, tregon edhe grushtat, por jo nuk godit vetëm i mban kështu. I mban gatshëm. Se di, si të them, se bindja ime gjithmonë ka qenë që politike si duhet më tepër ndjesi femrore, se sa që i duhet ngra të forta si burat. Jo për të tregu forcen në kuptimin fizik, po për të tregu forcen në kuptimin e asaj se çfarë përfaqësojmë. Nena ka kriju Zotit, ballafaqohemi ndoshta me sfidat më të mëdha. Ne sillim një, dhe më thënë lindim. Dhe unë e di se lindja si proces ka lënë për shumë vështirësi. Dhe kur e ka lënë atë proces, nuk ka proces tjetër që mund duket pastaj i pa arritur ose i pa përballuar. Por duhet të kemi shpejt ndrimin e klasës politike, në veçanti për shkak se Kosova e ka pas një traumë të veçantë, kjo është lufta. Po zgjedhje po bëni boll, nuk po çohet asnjë mandat deri në fund, po nuk po ndodh. Në zgjedhje me siguri të bëjmë prap. Do të ketë prap zgjedhje. Po shtyp për zgjedhje këtë vit, po shpresojmë këtë vit. Në vjeshtë bisedimin nuk i mbani për shkak të kushteve. Kemi mbajtur edhe zgjedhjen. Ja, janë mbajtur po. Në vitin 2010 kemi pasur dhjetore të mërshme. Po vjeshtëm, po mendoj që do dëshironi. Po çfarë do ndodhi? Do të bjerë qeveria apo do ta hidhni? Po besoj ose do të bin ata vetë ose do t'i hidhim ne. Cila do të tjetra. Po fillon edhe koha e protestave edhe në Kosovë. Besoj edhe Kosova sikur Tirana, por sikur edhe Beogradi, fqinjion i jugut edhe i vereut janë në protest, duket se Kosova pak po e merë vetën deri sa del në një rafsh tjetër, por është e domosdoshme. është e domosdoshme ndryshimi i kësaj forme qeverisis që aktualisht pëndodhë, veçanti për faktin se tashmë e kemi një numër shumë të madhë trive edhe trejave që janë duke shiku jashtë Kosovës, jo për të migru në mënyrë ilegale, por në mënyrë të ligjshme me viza pune. Kosova po zbrazet çdo ditë, po zbrazet me ata 3 e 3 që po japet një mundësi tjetër. Do të thonë ata nuk po shkojnë si migrant të jashtëligjshëm, po shkojnë si punëtor të kontraktuar nga kompani të ndryshme evropiane. Po kjo ndodhi gjithmonë. Besë do ndodhi gjithmonë, vjeta... gjithmonë do mendosh dhe do kërkosh për më mirë. Është e vërtetë, po do mirë kemi, nuk do krahasohemi dot me Gjermaninë apo vendet përparuara. Siço ne kemi pas një situatë tepër trant. Kosova vitit 99 ka qenë Kosova e nxjerrë nga lufta dhe shkatrimi me mira të vrar, të plagosur, natyrisht edhe me gati sa vlerësohet 20.000 gra të dënuara, me 1 milion refugjat që kanë ardhur në Shqipëri, kanë shku në Malin e Zi, kanë shku në vendet tjera në Maqedoni, pastaj kanë migruar në Evropë. Është po kjo Kosovë që 99-ën ka gati se po të njëjti numër të njerëzve që e kanë shku Kosovën, ndoshta disa mira kanë mbetë në përvendet tjera, që kanë vazhdu, që janë këthy me besimin në Kosovë. Tash, mendoje, gjdo kush ka mund të thotë se diri sa të rindërtohet, Kosova një dorim, të fitojmë edhe pak, të marim përvoj pas të e këtemi në Kosovë. Këta njerëz janë këthy. Vjeta unë këm shku në Amerikë në studime master, këm fitu një burs nga State Departmenti në vitin 99. Momentin që këm diplomu, dy dit pas unë i këm hypa avionit dhe më këthy në Kosovë, në vitin 2001. Edhe kom pasat ndjenjen se mund ka ik pjesa ma ndishme e Kosovës, mund ka ik ajo pjesa e luftës, se unë isha refugjate në Maqedoni, mund ka ik pjesa e ngushlimeve, për mitë që më nuk i kisha, që kishin shku me luftën, dhe tash doja të kthesha të ndimoja në Kosovë. Në vitin 2001 unë jam këthy në Kosovë, dhe ende se kom hup këtë besim. Në vitin 2018, vitin e kalum, kom mendu për hertë parë. E ke mendu? Në sfidat edhe në balafacimet që i kemi pasë, dhe në standardi që ka ra i qeverisjes në Kosovë, kom mendu. Mos kom bo gabim. Edhe në atë moment e kom pa vetën se nuk guxoj ta lejoj ma vetën të mendoj njëjtë. Për arsye se kjo Kosovë ka nevojë për ma shumë energji, për ma shumë pozitivitet, edhe ma shumë shpresë. Edhe tash me i pa këta tri, që një numër i madhi tyne në kohën e luftës kanë qenë fmi, kanë qenë bebe, kanë qenë 3 vjeçar, tash shikojnë jashtë dhe nuk i besojnë politikës vetë, ata që thua ti i zgjodhëm ne vetë, ata që u votuan vetë, është shumë e rëndë. Është e dhimbshme, por nuk është e pamundur të ndalet. Nuk është e pamundur se Kosova ka shumë shansa, mundësi për 3 e 3, ashtu si që ka Shqipëria, nuk kam asnjë dyshime dhe gjitha vendet, por duhet që të ndjehen mirë, të ndjehen se janë vendin e vetë dhe kontribuojnë. Dhe askush me mendje dhe me zemër që beson në vendin e vetë, nuk niset i gëzuar të shkojnë migrim. Ata do të ndjehen atë lehtësi vetëm në rast se janë në zorë shumë të madhë. Në më thënë, nëse gjenë një punë, nëse ikin, atëherë do të ndihen se janë letësuar, por letësimi do t'ju gjatë shumë shkurt. Njerëzit mund thonë edhe që nga 2009 deri në 2019, në 10 vite e kyçur në politikë, edhe ti ke pas momentet e tua, që bie dhe thua, do më thënë, edhe gati-gati mund t'i e shpenduar në një moment.
Po, e vërtet, kom pas momentet e mia, ndoshta edhe kom pas pendesat afat shkurtra. Mm-hmm. Asnjëherë nuk pendohem për asnjë vendim deri tash që kom marrë, veçanti jo për politiken. Për arsye se gradualisht kom arrit të... Nuk e besoj se kom, do kisha mund ta kem këtë forcë që e kam. Jo forcë pushtetit, mm-hmm. as forcë materiale, as forcë ndikimit. Forcën si njeri brenda vetës të besoj se brenda një njeri u gjendën gjitha që të duhen. Vetëm duhet t'i zbulosh. Është si kjo puna maratonës ose vrapimit që e bëj. Asnjëherë njëhet se kom mendu se mund t'i vrapoj 42 kilometra pa u ndal dhe pa pas ndonjë krizë. Po e bën. Mm-hmm. Edhe sot besoj se secili njeri mund të jetë maratonist, vetëm a dëshiron, duhet të përcjell një orar caktuar të ushtrimeve dhe natyrisht të ushqimit. Dhe çdo gjë është e mundur. Edhe ne, unë duhet ta shoh Kosovën, Shqipërinë, duhet ta shoh këtë pjesë të Ballkanit, sikurse është Estonia, Lituania, vende që kanë arritë më thënë të ndahen nga ish bashkimi mm-hmm. sovjetik dhe pastaj tjenë lidere në teknologji informative, në fushat cilat nxjerrin pak kreativitetin dhe jetën e shëndosh, por gjithashtu edhe energjin pozitive të njerëzve të saj. 42 kilometra që ke arritur, po herën e parë që ja ke nisur stërvitje, sa arritet bëje? Kom vrapu, mm-hmm. po jo me ndonjëherë me një synim që të kem kështu ndonjë stazë gjatë. Mm-hmm. Kom fillu me vrapu me nga 3, 4, 5 kilometra, por nuk do të thot fillimi që tjetë me njëherë gjithë vrap, mm-hmm. kombinohet ecje vrap. Pastaj kom fillu të vrapoj gjysë më maratonat e Prishtines, prej vitit 2012, kur kom fillu me vrapu gjysë maratonat, e kom pa që është, do më thonë, një sfid pak ma e madhe, që duhet pak ma tepër pregaditje, mm-hmm. se natyrisht nuk isha shumë e pregaditur. E kisha energjin, e kisha besimin veti, por fizikisht e vren nga fundi, se mm-hmm. pastaj ndryshojnë gjërat. Ndërsa për vitin 2013, 2014 në fakt, mm-hmm. kur e kom vrapu gjysë maratonën e Prishtinës, kom hy totalisht e papregaditur, se ishin zgjedhje në niveli nacional, nuk garoja, isha kryetare e Gjakoves, por ndimoja subjektin atëherë që isha pjesë, dhe hyra ngarë me tova ozës, deri kur do të vazhdojë kështu, e mendoja se më nuk do e bëj. Pa menduar fare se në vitin 2015 do të vazhdojë me stërvitje, pastaj më të gjata, me vrapimin mëngjes prej 8 deri në 10 kilometra, kështu mm-hmm. me radhë. Dhe në vitin 2016 ta vrapoj maratonën e parë, në fakt ta filloj një maraton, timen, maratonën e Malsis, vrapim prej Gjakovës në Bajramcor. Edhe së pari kemi bërë shënimin e shtegut, mujin shkurt, pastaj kemi bërë organizim muajin tetor. Por prej muajit. Duke qenë me familjen apo me grup shoqëror? Me grup shoqëror. Me grup shoqëror. Kjo këtu, mm-hmm. to janë vrapimi për theth. Mm-hmm. E kemi bërë edhe vrapimin prej Valbonës në theth dhe kthimin mbrapa brenda ditës. Domethënë ka qenë një, kjo është shkuarja për në theth, pastaj është edhe kthimi. Kthimi është sa kilometra shkon ky itinerar? Shkuarja prej Valbonës deri në theth është diku 2-13 kilometra, pastaj edhe kthimi. Por ne kemi jetë pak më gjatë, për arsye se kemi ardhur prej Gjakovës, domethënë atë ditë kemi bërë vrap tërësisht 30 kilometra. Kjo, këto pamje që po shkojnë tani, por pastaj maratonat, synojmë zakonisht me grupin që të kemi një maraton evropiane të vrapojmë prej vitit 2016, do më thëmë vitin 2016 kemi vrapu maratonën e Vjenës, ka qenë është maraton e madhe me 20.000 pjesë marës, në vitin 2017 maratonën e Romës, në vitin 2018 maratonën e Atines, këtë vit e kam një sukses personal tepër, kështu që për cilin jam krenare, jam kualifiku për maratonën e New Yorkut, maratonën më të madhe në botë, në fakt me numërin uh-huh. më të madh të aplikuesve, uh-huh. Dhe nuk mund të hyrësin maratona tjera të regjistrohesh drejt për drejt. Për maratonën e New Yorkut, duhesh t'i plotësosh gjithë aplikacionin, pastaj e kanë një sistem digital si lotari, forme lotaris, dhe pastaj nxjerrin emrat e vrapuzve. Mm-hmm. Dhe kësaj radhe nxorën emrin tim. Do lihemi Mimoza Kusari Lila. E lumtur. Para mendoni shumë e lumtur. Edhe tash një koleg deputet nga partitë në pozitë më erdhi më tha: "O bobo, tha po ti tha si e normal?" Tash pse? Tha, unë mendova, fillova të lexoj postimin, se unë e postova më një herë me gëzim se mm-hmm. mora këtë emailin që më kishte ardhur në gjysmë të natës me kohën tonë për shkak diferencës mm-hmm. në kohë me Amerikë. Dhe tha, unë mendova se kom fillu unë për shkrimin se ku nuk kom lujtë lotari, në fakt, ku nuk kom fitu lotari ose lojsh për blyse, edhe pse kom lujtë rral, por kësa e rral dhe fitova lotarin, tha edhe unë mendova me njerë, a, që fitoj lotarin mimoza, amerikane. Po, lotarin amerikane, dhe ti fitove të vraposh, po, që far fitore është ajo 22 kilometra. Shishi, me që paska shion, kjo parti kam iden që paska uru që po ikje ti, a? Me siguri, jo nuk e besaj, e tha me dasha mirësi. A, e shta me dasha po, edhe kudo që jam, sunoj, kjo më fakt kjo foto këtu që e she, tash është një vrapim që e kom bërë vrapim bamirësie në Toronto,
në Kanada, atje jeton vllai. Isha për vizitë, ai duke ditë pasionin tim për vrapim, kur kemi caktu datat, ta do të ndodhë një vrapim për kampin që mban fëmit me kancer. 10 kilometra në qendër të Torontos, dhe gjithë fondi i mbledhur nga regjistrimet dhe mjetët shtesë që dhurojnë, është ai cili shkon për shërimin ose trajtimin e fëmijëve që vuajnë nga kanceri në Kanada. Dhe vetëm brenda kësaj dite, kjo ishte majin e vitit kaluar, majin e vitit 2018, vetëm brenda kësaj dite janë mbledhë diku 3 milion dollar, prej një vrapimi, prej gjithë atyre vrapuesve ka qenë fantastike ndjenja, edhe organizimi natyresht, edhe këtu kanë qenë diku 30.000 vrapues që kanë vrapuar në nivele të ndryshme, por natyresht se më jep kënaqësi. Unë e shoh vrapimin edhe në një element tjetër. Vrapimin e shoh edhe nga vrapimi është ajo që ka investon atë e nxjerr nga vrapimi. Dhe është kjo qëndrueshmëria në maraton lidhet edhe me qëndrueshmërinë në jetë. Domethënë të bën më të fortë, bën më durueshëm, edhe natyrisht e mban atë energjinë, nuk e shpenzon krejt më njëherë. Domethënë nuk merr Mëson se si ta racionosh. Natyrisht për 3 orë gjysmë apo 4 orë vrapim duhet të kesh një farë menaxhim të mirë fill të energjisë, jo të marrish më njëherë tur dhe të shpenzosh energji në fillim. Kështu që në këtë formë maratonike po shkoj edhe në politikë, por do e di kur e kam finishin. E di, për këtë je vetëdijshme. Jam shumë po, vetëdijshme. Po qëndrojmë pak te kjo maratona se besoj që përveç ushtrimit fizik kërkon edhe një dietë dhe një regjim ushqimor. Tani po. Sekretin e mimozës duam dimne në ushqyer, ndjek në një nga këto dietat keto që janë tani jo, mod? Jo, asnjëherë. Në fakt, më e mira është ndëgjosh atë çfarë trupi të komunikon. Dhe vetëm nëse pak, do më thëmë, fokusohemi, sinjalit janë shumë qarta. Unë ka një vit e pak, një vit e dy muaj që nuk konsumoj mish të kuq dhe mish të shpezve. Si do më thëmë, ka mundësi, se e keni dhe bazë, shumë jo, thjesht, po, bazë të regjimit të ushqimor. Shumë e thjesht, nuk e di, unë kam qenë fakt mish ngrënëse e madhe. Në familje kam qenë e njoftun si personi që ka bërë përzgjedhjen e mishit, që bile ne nga Gjakova bëjmë përgatitjen e sugjukut si specialitet. E, njojmë, mos na e përmend tani. Për një herë në muajin shkurt, fundi i muajit shkurt vitit kaluar dhe fillimi i marsit, ndodhi një skandal kështu me mishin e importuar në Kosovë dhe nuk e di si vetëm ashtu vendosa për një herë të mos e konsumoj. Vendosa mishin e kuq fare ta heq. Pastaj me mishin e pules dhe gradualisht filloj të humb një ndjesinë edhe për mishin e pules. Kam bërë vetëm tek peshku. Po nuk e di sa do të vazhdoj, se edhe nuk e kam të njëjtën shije për peshkën si e kam pas kur kam konsumuar dhe mishin. Po çfarë ti? Vetëm perime. Kto që ka ishini në foto janë, në fakt kjo nuk është, kjo është foto e restoranit, po ato tjera që i pa ishin ato të mia të përgatitur. Ja, po. Kjo është e imja. Kjo është po avokado, djath i ri, pastaj ka rusht të thatë, ora, spinaq, vezë natyrisht. Kto janë që i plotësojnë proteina dhe yndyrat e mira. Baza më e mirë është, do të thonë, tash për të zavendësu mishi, duhet proteinat. Proteinat i zavendësoj me thjerzat, pregadit edhe si supë edhe si gjelë, me pasulin e kuq, me pasulin e bardhë. Natyrisht janë edhe këto karbohidratet, pastat e ndryshme, kryesisht tash integrale. Mundohem ma tepër të ikë brumave, do më thanë mjelit bardh, mjeli bardh e ka atë përbani. Po me qa e mban rezistencën, 20 km me qa. O, 20 km e mban me janë këto energy gel, do më thanë gel caktum të energjisë, që i marë kryesisht i blej jashtë Kosovës, ka dhe në Kosovë, janë elektrolitet, se atë hapat që tretën ojë, që plëcojnë djersën, krypna që i humbë, këpurdhat në fakt janë ushqimi para prak edhe këto me proteina ushqime, perime gjitha llojet e perimeve. Gatuajt veti më dhe? Gatuajt shumë të në rasteve vetë, po. Filloj prej mëngjesit bjeta, mëngjesin e kam energjik, por do më thënë të letë, zakonisht jam farat qia, të ullura në kosë, me banane, me rushtat, me perime tjera, do më thënë, kur është në varsish prej sezones, kur është sezona e luleshtrydheve, se ne i themi drezat. O, drezat. Boronica, vi ju thoni boronica njëtë? Boronica, njëtë, boronica. Boronica, lëngë shege, gjitha këto, në mëngjes, kafen ma, kështu, e konsumoj, për merak. Gatuan vetëm për vete, apo për gjithë familjen, edhe për qunat? Jo, në mëngjes, në fakt, quni madhë, niset në shkollë, fillon mësimi në ora 7:30, edhe nëse nuk jam zgju për vrap, zgjohem 6:30, i pregatis mëngjesin, a e hanë para se të shkojnë shkolla, ashtu ka kriju shprehi, që një vogël shkonora një, a i pasta e shkuj destarja që miret me të.
bashk me bashkëshortin e kemi zakonisht mëngjesin para se dalim edhe kafen e mëngjesit, pastaj fillojmë ditën. Drekën, nëse e ha jashtë, ha sallata, ka tash edhe tek ne këto restoranet që janë të fokusume në pregaditje të sallatave të shëndetshme, zakonisht i frekuentoj ato, dhe mramje në shtëpi, diçka më lehtë, krem sup, pasta, apo edhe perimet pregaditun, ata shkam fillu të buam edhe kreative, është edhe kujdestarja që më dimon, ose filloj pregaditjen për para dhe pasta i le diçka asaj, e, ose vete pregadis. Ke qënë ti gjatë gjithë tyre viteve, sepse këtë 10 vjeçari yti në politik ka përkuar edhe me pjesën e fëmive që kanë qenë vegjel, me moshën e tyre. Ke pengje, apo je kujdesur, ke ndenjur me ta gjithë kohën e nevojshme? Nëse kam pengje, janë ato momentet kur kam udhëtu dhe i kanë mbetë në shtëpi. Një gjë që nuk jam mësuar ende, një ndjenjë si ta te i kaloj, është malli për ta. E them këtë kështu pa asnjë hezitim se nënat e ndjejnë në momentin kur janë larg fëmijëve ose kur e ndjejnë se duhet isha në shtëpi tash. Domethënë i kam edhe unë ato momentet kur për shembull djali ka pas programin e kopshtit, unë mami nuk ka qenë aty. Domethënë ajo është më e rënda. Ndërsa, për një gjë, kam bajt të dy djemët, afër vetit, prej moshës së vogël. Adri, djali madh, tash është 13 vjeç, ka lind në kohën kur unë isha ende jo me kaq shumë angazhime, por më një herë pas fillova angazhime. Do të thonë, ai kishte 6 muaj kur unë u bëra drejtore ekzekutive e dhomës ekonomike amerikane në Kosovë dhe atë e kam bajt afër. Ka rastisë edhe zyren ta kem afër, por të dyti kam bajt me gjithënje, diri në një vjeç, dhe më thënë nuk kam qenë ajo nëna që i kam ndërprej se kam pun tjera, jo, ndërsa të dytin e donin, kjo në foto, kjo ftyra busqeshur, që duket më tjepër si unë, e donin... Guptova, nuk e se guptova që e kishe pak dhe volesën të kjo i bogë. Po, e donin, po duket se i madhi është si babi, i dyti është si unë. E donin ka linë sa kam qenë ministre tregtis. Këtu kam pas sfiden shumë të madhe, se kam bajt me vete, kanë qenë periuda shumë aktive, ka qenë me masa reciprociteti Kosova, ndaj Serbis me kufi të mbyllun, unë isha ajo që i kisha vendosë, pastaj fillu me promovimin e Kosovës dhe mundësive investive, reformat për të bërë biznes. Po si e mbaje me vete, në çkuptim? E mbaja me vete, në fakt këm udhëtu, një muaj e gjysmë ka qenë e doni, kur ka udhëtu në avion herën e parë, ndërsa ka kalu kufinin herën e parë, ose ka ardhë në Tiranë, në Tiranë ka bëni muaj. Ka marrë në hapje të panajirit të prodhimeve të drurit, bashkë me ishë krye bashkijakun e Tiranës atëhere, dhe e mora e donin me veti. Pastaj, se me njëherë kanë fillu punën. Pastaj një muaj e gjysmë kemi hypë në avion bashkë për Vjenë, në Vienna Economic Forum, e kështu me radhë. Diku 10 shtete ka qenë me mu, që kemi udhëtu bashkë. Nuk kam pas kujdestare me vete, do më thënë jam mundu maksimalisht brenda... Kur shkoj e ti në konferenca, e tashtë ta tregoj. Se cilën herë, ku do që kom udhëtu, do më thënë nëse kom shku për shembul në Zvicër, ose në Itali, në Romë, ka qenë rasti më specifik, e doni ka pas 3 muaj. Unë zakonisht koordinoja me ambasaden tonë atje, ambasaden e Kosovës, kom pyt. A keni mundësi të më siguroni kujdestare për 2 orë, se natyrisht gjitha pagesat për kujdesin e këto i kam bë vetë. Ambasada nuk patë, ndërsa pyta hotelin ku kishim rezervimin. Tha po, kemi me orë janë studente italiane që kujdesen për fëmin. Para me ndo tash edhe riskun edhe gjitha këto, por... Edhe besimi që të lije fëmijën të tre muaj. Nuk e di, kam qenë kështu shumë fort, tash kure me ndoj, se dia do e kisha bërë edhe njëherë. Edhe shkojnë në Romë, ishim në Romë fakt me 28 nëntor. Ambasada Republikës Shqipërisë kishte pritjen për ditën e flamurit dhe isha eftuar se ishin të njëftuar për ardhjen time si zëvendës kryeministre dhe ministre Kosovës. Ja lash gjithë porosin vajzës, studentes italiane, i tregova, thash, mos i jep të pi, për arsy se edhe i jep ja të pi qumshtin tim, po pasaj edhe e leja qumshtin tim në në shishe. Thash se ky ka pi është këtë në regull, nëse zgjohet, sa po kishte marrë gjumi, thash, nëse zgjohet vetëm e mban. Ajo tha po në regull, edhe unë kam shku tek hoteli, ku mbahej pritja ambasadës Republikës Shqipëris, su bën 6 minuta që kom hy brenda në hotel, më cingron telefoni, dhe vajza, madam, madam, he's crying a lot, zoj po, aj po qanë, po qanë shumë, unë, aj dhe qumë, shta po i dhash, o zot, vrap mrapa në hotel, atë thash mos i jep, si do qof, e marrë djalin, natyresht ajnë momentin kërë në marrë, mbaj në dorë, aj kryen goksim, kishte pas gazram, e marrë, e fusë në karocë, dhe me vete në hotel, pastaj grueja e ambasadorit Republikës Shqipërisë tha, ma le këtu mua, tha se unë e shikoj se kishte kryp kjo pjesa protokolare. E donin dhejti aty, e krym pritjen, pastaj dolem pak në Romë, u shetitëm ishte koha mirë, 28 nëntori, pa e ndëbut. Nesër me ne kisha prezentimin,
48 minuta, në fakt prej vendi si e logaritja ku ishte hoteli, thash, jo s'ka shansu ne marrë me vete. Edhe unë e donin me vete në karocë, ambasadori ynë, më shikon të pak si me siklet, thash, ja bëjmë disi. Shkojmë bjeta në konferencë, është prezentimi, gati 100 persona prezent, unë në panel, po kemi shumë ngjajshmëri në këto vendet me temperament më të ngrohtë. Edhe këto, edhe t'Italis njëjtë. Një zyrtare e Ministrisë Punëve të Jashtme të Italisë, që nuk do e haroj fare, gjatë gjithë jetës, e kam edhe foton, ta mbaj unë tha djalin, ta kur prezenton edhe hap, si ishte paneli, kështu në më të ngritur, se në podium, ta hap këtë perden këtu të teknikës, që ti t'jesh e qetë dhe ta shohësh djalin. Ajo e mbante djalin tim kështu, ndorë. Unë e kreva prezentimin, është dashur t'ju sjell atë foto, se është një foto shumë interesante. Gjatë gjithë kohës, djali ishte i qetë, përfundoj prezentimi, ma dërzoj djalin. Dhe kam një ndjesi aqë të mirë, një knatësi në fakt prej asaj se gjdo kund, ku kam u thu, kom gjithë njerës të tilë, që kanë dashtë i dalin tim një nane, ministre, që nuk ka dashtë me privu djalin për ndjenjes ma të mirë, ta ketë nane në afer. Dhe kjo është ajo krejt që ka unë du t'juja përësi, gjitha nanave treja, që mos ta mendojnë mindismis dhe karriere, se mund t'jenë dyat. Po kemi mundësi dhe kemi nevoj të ngrisim infrastrukturën për rethnesh që tjirë ta kuptojnë, por edhe t'ju ndimoj nanave. Dhe me thënë, mund t'kemi me gjysëm orari, që nanat ketë kopshti në afer, por që mos t'a ndjej se gjithmon duhet sakrifikohet, ose mos t'a ndjej se gjithmon duhet t'a ketë zemre ndarë në dysh. Se ndryshe fmit nuk i bëjmë vetë, është edhe dikush tjetër që i bëjmë këta fmi. Pra ndaj të ndajme dhe përgjithsin, dhe për këtë them që duhet politikës më te për gra dhe vajza, që gjithë ta kuptojnë këtë sakrifit që kalojmë një bashkë. Që bënë një gruaj angazhuar, po që besoj, dhe bashkëshortit duhet këtë qënë jo nga këta tipikët, po themi kështu që kam bashkëti, ti kryshti, kanë dimuar. Po ta mermendja se një tipik mund nduron të mua. Jo, asësi. Në fakt, Arbeni i bënë gjitha që i bëjë edhe unë në raport me fmit, kujdeset, i pastron, bënë detyrat bashkë me ta, është edhe koha që ka pas ma pak kuthime, që e kalon me ta kur janë shpi, të më thënë e doni prej, ose Adri, prej, kur kanë bush një vjeqë, pas ta ju në kom vazhdu uthimet vetë, është kujdes, të më thënë është ndarje e barabartë e përgjithsisë, nuk mundet tjetë vetëm, por duhet rritet numri si jaj, duhet rritet numri atyre që i kuptojnë gratë si jaj dhe unë e besoj dhe them gjdo kund që sikur mos t'ishte ky që është, ose nuk do të më kishte mua, ose nuk do t'ishim bashk. Se është shumë e thjesht. Dhe me thanë, ne kemi nevoj edhe kemi atë obligimet dhe përkushtimet që duhet t'i kemi burat kra, po edhe ata të dinë se i kanë obligimet e ndara bashkë me gruan. Për të dyja palët, tani, në fund fare, në disa pytje shumë, do më nga këto pytjet burning questions, paka shumë, po që kërkojnë një përgjigje shumë të shpejtë. Do më thënë të ndëm, pa u menduar, që një politikane nuk bëse se ka shumë problem, di përgjigjen që duhet t'japi. Shumë shpejtë, cili është momenti më i bukur jetës të ndë? Lindja djalit parë, ndjesia ma e bukur. Ndjesia të bërit nën. Të bërit nën ka qenë diçka e pa. Ti pari që të karakterizon mësë, që karakterizon mësë shumë të tipin tëndë, cili është? Energjia, gjdo kush që më takon, vazhdo në ti është kështu energjike, po, vazhdo. Po, duke. Që që di se mësë shpesht i s'ka më pysi njerë si e mba në energjin. Pra ndaj, mimoza barazi energjia. Energji, dhe sa orë gjumë, bënë mesatarisht? Në një 24 orë? 6 orë gjumë. I kërën 6 orë? Po, 6 orë. Kur flënë dark? Dark ora 11, 11 i gjysë, nga njerë 12 një, në varet pre emisioneve, se kemi edhe në Kosovë të emisionet e natës që miren me politikë, në fakt, që më thrasin dhe ndodhë që t'jemë shpinë ora 1. Po, para orës 6 e gjysëm, do më të ndirin 6 e gjysëm, atëherë flej mirë dhe zgjohëm pas ta janë mirë. Dhe janë mjaftushëm 6 orë për një ditë energjike? Janë, po, janë. Duhet të gjumi bëhet i mirë, pas ta i se edhin që s'ka kutik, është kurt. Kritika që i bën më shpesh vetës, cila është? Kritika që i bëj vetës të mendoj me gjatë, ndoshta për ndonjë vendim më të vështirë. E kam këtë bindjen se dinamika jetës sjell nga njerë në vendime më të shpejta. Ka momente kur e zë vetën duke thënë, a do duhet të merja pak më tepër kohë. Edhe tash me përvoj, po e shqo vetën që po marë më tepër kohë me sjell vendime. Do me thënë, ka qenë kritik, vetë kritik, por edhe diçka që tash e ke korrigjuar paka shumë. Një mesazh që do t'ja japësh dikujt në këto momente? Gjithmonë bëhu vetvetja. Ky është mesazhi im që në vazhdimësi e ndaj.
më pyti një bashkëpunëtor, do të thënë një organizatë amerikane, tha, një shoqe imja mendon të garoj për zyrë në Amerikë, çfarë do të ishte porosia jote për një vajzë të re. Thash, le të jetë vetvetja, mos ta humb veten. Në krejt këto rrugtime dinamike që i bëhem, një gjë s'do ta humbim vetveten. Atë, kënga që të përshtatet në historinë e jetës? Ka një këngë të tënden me bashkëshortin, apo tënden, apo që t'ka prekura, që kërcen direkt? Sa po, krejt vajzat kërcen me këngën I Will Survive. Do të mbijetoj. Nëse jo politikanet, çfarë do të kishe dashur të ishe bërë sot? Nuk e di nëse do të isha diçka tjetër, por unë kam mendu se do të jem një afariste. Se di pse e kam pas këtë bindje që do të jem në afarizëm, kam studiu për MBA, kam marë MBA, por më së afërmi që ju kam ofru afarizmit ka qenë për mes dhomës ekonomike amerikane, pasaj diçka tjetër nuk kam bëkur njetë. Kjo ka qenë ndoshta, por ajo që kam flenë dhe që ka e kom pa vetën që në vazhdimësi e bëj edhe angazhohem, është puna për komunitet. Do me thënë edhe nëse nuk ka diçka që duhet bëhet për komunitetin, unë filloj e nxjerë, bëj një ide dhe pastaj e vazhdoj me atë ide shtytutje. Kështu që gjithmonë do të jetë një punë e lidhur me njerëz. Nuk jam një person që mund të izolohet me pak persona, por që më duhet energjia shumë personave. Pre atyre. Dhe the gjatë intervistës që unë nuk do të merrem gjithë jetën në politikë, po. Si kundër ca politikan këtu në, po. në rajonin si kundër shumë politikan. Si shumë. Po më çfarë do të merresh? Me punë zhvillimore. E shoh veten që pas një periudhe kohore, kur të mvi momenti, unë mendoj që duhet bëj diçka jashtë, në vendet jo më zhvilluara, po në vendet më pak zhvilluara të botës. Jam shumë e lidhur me kripto krizat që ndodhin nëpër botë. Do të thënë e ndjej si për sa afërmi, ndoshta pse kam qenë vetë refugjate dhe është ndjesia më e keqe që mund ta ketë një person jetën e vet. Ndoshta pse kemi kalu luftën dhe kam pasë çfarë tmerri dhe terrori mund të lë lufta. Rindërtimi më jep shpresë dhe më ngjall dhe besoj që në karrierën tjetër do të jem diku duke punuar në ndonjë projekt të rindërtimit për ndonjë vend. Do të thosh, gjithë kjo kohë që të kanë ndenjur pak i vogël, po themi kostumi i Kosovës, do duhet pastaj ta ndryshosh, po mbas angazhimin politik që edhe sa vite është vetëm, si një 30 vjeçare që je sot. Jo, nuk jam fakt këtë vit do i bëj. A mund ta them? 44. Po patjetër më si mos ta themi me krenari kur kemi për masat të tilla trupore që na nderojnë. 44 vite i bëj në 16 tetor, kam edhe shumë ditëlindje specifike, shumë njerëz interesant kanë lindur në këtë në 16 tetor. Po, por që po, me siguri do i zgjeroj kufit e Kosovës, do vazhdoj me punë ndika kështu ndërkombëtare. Atë e ndjej, atë më duket se kam si thirrje, se besoj edhe fëmijë doriten. Jo, po deri çfarë moshe apo vetes angazhimin politik? Apo angazhimin politik kulmin që the? Kur arri kulmin, do e di, por do e di sigurt kur është momenti të zbres nga vagoni, nga vagoni politikes. Nga vagoni politikës, po deri atëherë, sa shumë vite po shikoj që duhet ka dalë. Nuk e besoj, po lidhet pak edhe me moshën e djemve, se duhet edhe këta pak tjenë, do më thonë, më të pavarur, që nën atje duke u thu... Që ti pasaj të shiosh ato anë tjetër të karakterit tënë. Mozën falenderoj që sot erdhe nga Prishtina në ftesë në Top Channel, do të shkojmë në publicitet, sepse do t'jemi pas pak me një... Nën, po që po gëzon tani pjesën e të qënurit gjyshe, pra avancojmë. Pak në mosh është një aktore shumë e njohur shqiptare, Suela Konjari, që së fundmi prej gati 2 vitesh, po shijon këtë ndjesi të bukur që nuk ka folur asnjëherë se si është për të jesh gjyshe pas publicitetit.